Dorën e Dan Hutras nuk ishte kushta ndalte ku për 2 orë në itinerarin e kopshun unaz e re pas kuqan vrau 3 gra dhe 3 të tjera i plagosi rënd. Her duke zbrazur armën kalashnikove, her me ngulje thike në kryeqytet u regjistrua një ngjarje më se e kopshme. Kjo ishte tragjedia shkruar me gjakun e 6 femrave të pafajshme ku 3 të tjera luftojnë ende për jetën. Krimi rënd është një statistiku edhe zëri shoqatave të grave që kujtohen për mort, po shkon si qëri që tretet shpejt. Ajo që të trazon edhe më shumë se frika për pasigurinë e jetës, është mënyra e trajtimit të çështjes nga deputetët, kryeministri dhe ministrat e PS-s. Ata kërkuan të mbahet një minutë heshtje në parlament për 3 viktimat gra. U çua dhe Çuçi që pa u mbushur minuti ul sërish në karrigen e rënd të ministrit të Brendshëm duke larë duart edhe nga përgjegjësia. Çuçi reagoi por me një qëndrim amatoresk ku vetëm moral dhe përgjegjësi nuk gjehen në asnjë rresht. Me fjalën policia shtetit dëshmoi profesionalizëm. Çuçi vrau 2 herë familjarët e viktimave sepse shumë prej tyre ngren pikpyetje pa përgjigje institucionale. Ku ishte për 2 orë policia që e la të brithte rrugëve të Tiranës një monster të rrezikshëm me armë në duar? Vetëm për profesionalizëm nuk mund të flitet. Vërtet një kriminal i tillë me barrën e madhe të krimit të pengmarrjes, përdhunimit dhe vrasjes asesi nuk duhet të ishte i lirë dhe kjo rëndon mbi drejtsinë. Ama ka diçka që policia sot, sidomos drejtuesit e saj bashkë me Çuçin ministër. Autori kishte dhënë prova se përbënte rrezikshmëri të lartë, ndërsa ish bashkëshortja e tij që ende dergjet në shtratin e spitalit, kishte një urdhër mbrojtje të lëshuar nga gjykata. Pikërisht morali duket se ka vdekur me kohë dhe është varrosur nga duart e rilindjes që mbante pushtet, por jo përgjegjësi.